Ale tu ve liční fasádu to třeba může být učinu, ale ten dron, který tady, je to tady. Je to tady. Někdy mi byli Atëre, sot jemi në inspektim punimesh, një nga vestimet më të rëndësishme që kanë filluar besoj që në dhjetorin e vitit të shkuar në shkollën Alim Xhelo. Është gjimnazi i dytë historik i qytetit, pas ati të Alidemi që përfundoi rekonstruksionin. Sot këtu, me drejtoresh në shkollës, duke parë punimet që po realizon firma që është e kontraktuar për këtë projekt kaq të rëndësishëm, në të cilin do të përfshihet rekonstruksion thuajse total i të gjithë shkollës, i ripërtëritjes së ambienteve të laboratoreve, sidomos të atit kimisë dhe të biologjisë, në mbi të gjitha ndërtimi një palestre të re, të mbyllur që ka qenë një nga kërkesat më të rëndësishme të stafit pedagogjik të kësaj shkolle, të nxënësve të shkollës dhe të prindërve që jetojnë në zonën përreth këtij territori. Duke pasur parasysh strategjinë e qeverisë shqiptare për shkollat si qendër komunitare, ajo që ne jemi përpjekur të bëjmë është që t'i japim një dimension të ri të gjithë këtij territori në mënyrë që t'i shërbejë jo vetëm nxënësve të shkollës, por edhe banorëve të kësaj zone që janë të shumtë. Flasim për një shkollë që është në qendër të qytetit, me shumë histori dhe mbi të gjitha një nga shkollat e standardeve të larta në nivel të mësimdhënies. Dhe për këtë arsye, ne zgjodhëm si shkollën e radhës për të bërë rikonstruksion total. Drejtoresha ka qenë dhe vazhdon të jetë në kontakt drejt për drejt me stafin e bashkisë Vlorës dhe sigurisht dhe me firmën që po realizon punimet në mënyrë që të kemi përmbushje të gjithë kërkesave që stafi pedagogjik ka në drejtim të ambienteve mësimore. Ka pas problematika që janë shfaqur gjatë projektit, sidomos për palestrën, dhe ne do të shikojmë mundësinë e ndihmesës për të pasur më shumë financim në mënyrë që të kemi një projekt sa më dinjitoz që të plotësoj maksimalisht kërkesat jo vetëm të stafit pedagogjik mësimdhënës, por dhe të atyre të edukimit fizik. Një nga ato gjërat që kemi konstatuar sot bashkë me përfaqësuesit e firmës është lartësia palestrës, si për arsye të një afërsie shumë të madhe me një nga godinat që është dhënë leje kohët e fundit për të ndurtuar thuajse gjithë në borin e shkollës, të kemi mundësi që të jemi një zgjidhje sa më oportune në mënyrë që palestra të përmbushë të gjitha standardet që kanë pedagogët e edukimit fizik. Do të ngjajnë standardeve të gjimnazit Alidemi? Ne jemi duke u përpjekur që të bëjmë maksimumin për të pasur një standard të lartë investimi. Në këtë territor janë duke u bërë instalime të reja hidraulike, instalime të reja elektrike, ashtu siç thash palestra standardit me ndriçim elektrik, po dhe me ndryqim natural, të cilin e konkluduan pak më parë me drejtusit e kësaj firme për të bërë shtesë në pjesën e investimit dhe shpresojmë që të ndjekim në çdo punim standardin e shkollës Alidemi, në mënyrë që standardi i shkollave në qytet të jetë një standard i lartë me eficiencë termike të godinave dhe sigurisht me kushte sa më optimale për gjithë nxënësit dhe stafin pedagogjik. Është investim e bashkisë?
është investim që kryhet nga Bashkia e Vlorës me financim të qeverisë shqiptare. Fondi është rreth 700 milion lekë të vjetra. Faleminderit shumë.